Në fushën e mbrojtje sociale, Ministrija e Shëndecis dhe Mbrojtje Sociale synon zbatimin me sukses të reformës të programit të përkujdesi social, ku konkretisht synon në tre shtyllat kryesore të ti, ndima ekonomike, aftësia e kufizuar dhe shërbime sociale. Në projekt budgetin për vitin 2025, thue se konkretisht synohet që numri familjeve dhe individive në nevoj që do të përfitojnë nga skema e ndimës ekonomike dhe do jetë mesatërisht 62.000 përfitues në vit, ku për vitet 2026 dhe 2027 përshikohet të ullet me 1.000 familje. Të dhënat e publikuara nga Instat për vitin 2023 të regojnë si janë rrëth 158.000 individ të papun në Republikën e Shqipërisë, Shkalla e pjesmarës në forcat e punës për popullësin 15 dhe në 64 74 është 85.7%, ndërko për mishku të moshës 15 dhe në 64 74 shkalla e pjesmarës në forcat e punës është 12.4 pikë për më i lartë se sa për femrat. Si pas projekt bugjetit 2025, të synohet punësimja në tarve në moshë punët të familjeve përfituese. Mbrojta sociale kontribuan në reduktimin e pasueve afat gjatat të barferis dhe për ashtimi social, tyrën e varfërisë ndërbrezore dhe jetese me dignitet të shdoj individi për gjatë jetës.